Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vetëm duke konsumuar një hormë gjdo ditë për një muaj do të kuroni këto djetë së mundje. Me origin nga azdia, këfru që pishet në sezonin vjeshtë dimër, është shumë energjik dhe për këta arsyre rekomendohet shumë të këtë të cilët praktikojnë sporte. Hurmat janë të pasura me vitamina A, B, C dhe E, si edhe minerale si kalqëmi, hekuri, fosfori, seleni, zinku, bakri dhe kaliumi. Falë prezencës të kaliumit, hurmat konsideron si një frut, diuretik dhe depurativ, kurse fibrat i bëjnë një medikament natural të shkëllqyër kunder lodhjes mirë po ato gjenë përdorime dhe në estetikë naturale. Ato kanë në dhe veti hidratuese dhe një mask me tullin e tyre, kështu që është të këshilueshme ndaj atyre që kanë në të plakur dhe të varur. Shtyp një tullin e një qerek hurme dhe aplikoni në fityr dhe në qafë, Lërëni për plot 5-10 minuta dhe shpëlani me ujtë vakët. Hurmat janë shumë hidratuese, prendaj do të ndjeni me njëherë efekti në rigenerues të tyre. Bëjni njëherë në javë gjatë gjitë periudës të hurmave. Hurmat janë alatët më të mjerë të zemrës dhe të zorëve. Hurmat janë fruta të pasura me ushqyës dhe kanë vërtetuar se janë alatë të vlefshëm për zemrë dhe regulojnë funksionet të zorëve. Fruta të shqyëse dhe të pasura me energji që kanë vlera laksative dhe diuretike, ato janë gjithashtu thelbësore për ruajtjen e lëngjeve në qeliza. Shquhen për sasit e larta të vitaminës C, veçanërrisht të këfrutat shumë të pjekura. Kura jo është e pa pjekur është e pasur me tanin, i cili jep një shjetë të idhët. Në fund të procesit të shpjekjes, ta njina gjithashtu zëvogëllohet ndërsa sheqerna të rritën duke i dhënë hurmës shie e saj tipike. Të gjitha këto përfitime nga ana tjetër munden që të jenë të për të dëbishme edhe për ata të cilët të vuajnë nga anemia të shkëllqyëshme kunder kolesterolit. Hurmat nga ana tjetër mbrojnë në zemrën tonë dhe ndihmojnë në zëvogëlimin e reziku të sëmundjeve kardiovaskulare, të pasura me antioksidant, fibra dhe minerale ato parendalojnë aterosklerozën koronare dhe ndërlikimet e saj. Përveç kësaj, fal flavonoidit të quajtur astragalin që përmban, redukton presionin e gjaku dhe ndihmon ata që vuen nga hipertensioni. Kjo do të thotë të kesh një zemër të shëndechme regulator të shkëllqyër të zorëve. Hurma gjithashtu janë një miki të shmuar për ata të cilët të vojnë nga kapsëku ose koliti dhe në fakt ato ndihmojnë edhe në regullimin e funksioneve të zorëve. Përmbajtja e lartë e fibrave 2.5% në 100 gram produkt e bën atë një ilaç të i për të jarë shumë kundër kapsëku dhe mbajtjës së ujtë. Në fakt, fibrat po ashtu janë të qmuara kundër kapslokut dhe. Gjithashtu, ato rivendosin florën e zorëve dhe për të ndihmuar në ruajtjen e ekulibrave, gjithashtu ndihmon edhe në ruajtjen e një mikrobiomi të për të shëndechëm. Kundër kapslokut, në qoftës se ju vuani nga kapsloku ose mbajtja e ujtër komandohet të merë një një hurmë në mëngjes kur trupi është më i pranueshëm. Në këtë rast preferohet e pjekur mirë pa farë ose lëkurë nëse vuani nga koliti. Nëse vuani nga koliti, hurma duhet që të konsumohet në mëngjes për duhet të jetë pak e pa pjekurë. Hurmat janë dietike dhe kanë gjithashtu një veprim anti-inflamatorë me përfitime për përmbajtjën e indyrës dhe ujtë. A i keni shijuar ndo një herë ato, a i dini se ato janë miqë të djetës, ato janë pak të më dha, kanë një njërë që shkon nga artë në portokali, ajo që i karakterizon nërse ato piqen shumë nga dalë dhe procesi i plotë është arritu kur tulli të jetë bëri bu dhe gjelatinos, krasuar me ato klasike, hurma me farë është e ngrënshme në kohën e vjeljesë. Fruti është i ngjashëm me mollën në formë dhe konsistencë, është e fortë dhe pothuajse e pjekur, por shija tipike dhe e shijshme e hurmës. Ja pse ky frut është diuretik. Hurmat përbëhen kryesisht nga ujë dhe 16% sheqer, i balancuar nga prania e fibrave dhe vitaminave dhe mineraleve. Kalorit janë 65 për 100 gram, këtë fruta janë të shkëllqyra gjithashtu për djegje i ndyrash dhe istigurojnë trupit, vitamin C kanë veprim anti-inflamator dhe përfitime në mbajtin e ndyros dhe ujt. Mi vlerave ushqyë e është që është parësore është pranje e kaliumit 170 mg për 100 gram, një substancë e cila e je Vlerat të shkëllqyra, diuretike, veçanërrisht në qoftës e konsumohet esën në mëngjes, në gjyra e kuqe e ndryqme është për shkak të pranis së beta karotenit, pararendës i vitaminës A që shpesh quhet pasteli i natyres për nuancat e portokalli që japin produktet naturale. Beta karoteni në trup konvertohet gjithashtu në vitamina A, një antioksidant i fuqishëm, është vlerësuar se një qindë produkt i freskët jep 1.4 mg të kuivalentëve të vitaminës A. Pigmentet e saj, rikopen dhe kseaktin veprojnë si si energetik me beta-karotenin duke rritur veprimin antiplake dhe mbrojtos edhe kundër së mundjive kardiovaskulare. Konsumimi i regulti këti fruti që ka kaj shumë fibra, jashtë flakës dhe ka një përmbajtje të ujt prej 66%, ndihmon gjithashtu në tranzitin e zorëve me një efekt detoksifikues dhe të dobishëm në rastin e kapslokut dhe kolitit. Pse hurmat ndihmon për dopsim, prania e ullët e kalorive, Pavarësisht numrit të lartë të ushqyesve të tjerë të dobishëm për shëndetin, e bën gjithashtu hurmën një frut ideal për të shijuar gjatë dietës së humbjes së peshës. Hurma po ashtu nga ana tjetër rekomandohet edhe për të larguar lëngje dhe toksina, stimulon butësisht aktivitetin e zorrës në eliminimin e mbeturinave dhe fal fibrave të saj. Shia e ëmbël pastaj gjithashtu zëvogëlon dëshiren edhe për ushqimet të tjera me sheqer dhe indyra dhe prandaj ajo mundet të përdoret në vënd të ëmbëlstirave me kalorit të lartë. Përveç kësaj mund të konsiderohet një shtojc naturore e cila gjithashtu mbush gjdo mangësi të vitaminave, mineraleve në veçantit të karotenoideve, dhe gjithashtu janë të mira për zemrën dhe lëkurën. Hurmën mundet të përdorni edhe në salatat të ndryshme, duke shijuar atë si një meze të mirë për zemrën dhe lëkurën. Hurmën ju mundet gjithashtu të përdorni edhe në salatat të ndryshme duke shijuar edhe si një meze edhe një lëngë detoks me hurmi cili do të jetë mjafti mirë për të ndihmuar mëlqinë tuaj. Për të andihmuar përgatisni këtë lëng. shtryt një gjus më hurme me një copë gjengjefili dhe 2 lugë lëng limoni të freskët në një blender. Kështu ju do të përfitoni një pije, te për të shkëlqyër detoksifikuese të mërqis tuaj e cila duhet pjër esel. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshiloheni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçe të përshkruara nga mjeku. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.